Roma, mirë se keni ardhur në Coffee Dance. Unë jam Bruna Qeva, jam në këtë studio të re, në zemër të qytetit, me dritat për redh dhe me këta tinguj të mrekullueshëm në sfond. Në këtë studio, çdo të hënë, do të kthehet në një dhomës të ngrot, kujtimesh dhe emocionesh, sepse do të ndaj ato me personazhe të cilët kanë dhënë kaq shumë frymëzim dhe na kanë mbështetur gjatë gjithë jetës së tyre, medaljet që ata kanë pasur, janë personazhe të skenës, janë personazhe që mund t'i hasim në sallat e kuvendit, në skenat të mëdha përmes ekraneve, apo në pallate sporti. Janë njerëz të cilët e kanë nisur rikthimin dashur pa dashur, ashtu si të gjithë ne. Në përpjekjet e tyre për të qenë këta që janë sot, apo duke qëndruar në orë të vona, pa gjumë tek fëmijët e tyre. Jo çdo gjë është në sytë e publikut. Dhe pikërisht këtë ne duam të sjellim tek ju. Njerëz të vërtetë, të cilët rrëfejnë historitë e tyre dhe që janë frymëzuese për të gjithë ne, brez pas brezi. Dhe kush më bukur mund ta bëj këtë sesa një muzikë e mirë që mund më mbështesi gjatë gjithë këtij rrugtimi tim. Lambert, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Bruna. Një artist. Do ta them Lambert Jorganci, është puntata e parë të njohin shumë personazh, shumë njerëz të publikut. Megjithatë, është një artist që vjen dhe rrjedh nga një familje artistësh, sigurisht në emisionet e mëpashme do të flasim edhe për këtë Lambert. Patjetër, edhe faleminderit edhe për prezantimin, edhe uroj që ky rrugtim ky emision të jetë ndryshe, normalisht që është diçka ndryshe, besoj edhe për televizion shqiptar dhe do jap më të mirën që të bëjmë diçka gjëra speciale. Se diskutojmë, do ta përkëdhelësh shpirtin e publikut, sigurisht edhe veshin e tyre me muzikën që ti do ta sjellësh sonte. Por tani do të fokusohemi tek personazhi mbrëmjes, është i veçantë, pasi është vështirë, edhe unë mund ta besoj, edhe gjithë ju kam bindjen që e kuptoni që është një artiste që rrallë mund përsëritet. Në sytet e gjithve ne, edhe në time, dhe ajo është div e skenës shqiptare. Edhe tani që po shkon në rreth të 90-tave, është ta që bukur sa vështirë ta mendoj se si ka qenë e re. Pavarësisht se kemi parë fotot e saj dhe i kemi admiruar aq shumë. Zonja dhe zotri, Margarita Xhepa. Mirëmbrëma e dashur, më lejo të të puth dorën. Faleminderit. Kënaqësi që të kam sot në studio. Edhe jemi. Është e vërtet, edhe tani që të shoh, kaq e fishme, kaq e bukur, që vazhdon të jesh dhe të mbetesh qoftë edhe e freskët në syrin e publikut shqiptar. Po sigurisht që zanafillën duhet ta ketë pak më të herët kjo dashuri dhe kjo finesë. Sigurisht. Cila ishte familja juaj? Faleminderit. Më kam lindur në Lushnjë, me 2 prill 1934. Në një qytet vogël, po të bukur për mua. I rrethuar me kodrina, me bullinj, me fruta, po me lule. S'kishe shtëpi që nuk mbanda lule. Familja ime ishte thjesht, ishin me fillore, edhe nëna edhe babai. Nëna e kam pas nga Berati. Dhe jo pruri dhe ato të bukurët e saj nga qyteti i Beratit, si që lënin me gliqere të shkallët, me pastërti, me bukuri. Baba ishte lushnjar, puntor. Ishin njerës që donin shumë punën. Kujtesën ti me kam betur ajo thjeshtësia atyre, pastërtia atyre, mardhënet njerëzore me njeri tjetrin, sepse aty në laje ishim 6 familje rreth e rrotull, edhe më kam betër në kujtesa jo mardhënjet e bukra që hynin ke njëri tjetëri në gëzime, në idhërime, në halde të ndryshme, u gjendishin njëri tjetëri. Kam baruar aty 7 vjeqaren, më ka përqyre bukra gjithmonë. Kemi qenë 3 motra edhe një vla. Vla ishte me i madhë. Unë isha 9 vjeqe, 7 vjeqe e dyta, 5 vjeqe e ishte motra e vogël. Që një papritur e dhimshme. Unë da nga jeta nëna jonë, 28 vjeqe. Kam pasi nën të bukur, jo vetëm në fëtyrë, po në shpirtë, në dashurinë dhe në respektin që kishte për njerëzit. Duket e reflektuar edhe të kjo, do të thotë që ju keni... Kam betur... Në gjarë nga nëna juaj. Ajo natyra saj, ajo modeli saj për mua, si pasurim, ka hodhequr gjithë jetën. Po nga babaj? Babaj ishte njëri punëtor shumë.
shumë punëtor, shumë I thjesht, punon dhe shumë fliste pak. Ai vetëm me shikime, me një lëvizje, jep të dashuri ose ndoshta dhe ndonjë kritik. Ishte I butë shumë, shumë I dashur, shumë I dhimbshëm mbi të gjitha. Sidomos me ikjen e nënës, sa kishte një dhimbshori të jashtëzakonshme. Ndaj të një vit ashtu, se ishte I ri, 37 vjeç mbeti. Edhe u martu për së dyti. Edhe je bukur se nuk ka, ishte I ri edhe shumë mirë që u martua. Po mori një grua me tre fëmijë. Me tre fëmijë, edhe sa ja kishin vrarë burrin, nga një familje shumë e mirë, janë kollarët e Libofshës. Edhe I pruri ato fëmijë një nga një, nuk I pruri për një herësh. Dhe ne shkuam shumë mirë me njëri tjetrin, me një dashuri të jashtëzakonshme, sikur ishim në një familje, në një nën me një baba. U bëm 10 se bën 10 tre fëmijë me se edhe ajo ishte e re, u bëm 10 fëmijë. E thash këtë sepse më kam mbetur, do të thënë gjatë fëmijërisë time që e donim shumë njëri tjetrin. Ndihmonim shumë njëri, kishim dhimbshuri për njëri tjetrin. Ishim shumë të lidhur. Kjo ka qenë gjë me jotër, po dhe sot neve kemi lidhje motër e vëlla themi. Kjo ka më kam mbetur shumë edhe më ka ndihmuar gjatë jetës sime. Më ka ndihmuar shumë. E desha arti, kur nuk dija ta kuptoj arti. Nëna ishe së murë dhe unë na jepte mësusja një vjersht në infrashit. Bakti e bujsi në infragment, që ta mësonim edhe ta thonim në klasë. Ta mësonim pa letër. Dhe unë e përsërishe në përshtëpi, dhe ajo thoshte nëna, ashtu e së murë si që ishte. Thu edhe njëna të vjershën, se këto e kishe për motrat e mija, se kur se thona që mirë. Mua më bërin qik për shtypje kja. Për së dy të erë më thamë susja në klasë. Ma si ledzun gjithë, unë ngritë në një nga një, edhe rëqitosim një fragment, unë ngritë edhe unë. Edhe jo tak lëvizë edhe më pam një vëmëndje. Se unë e deklamova, kush e di se si e kam bërë, asu se di. Edhe tha, pse të pëlqen ty ka shumë kjo poezia, se po e thua me shpirt, tha. I mban mend vargje? Po si se mbaj mend. Mund të na I thuash pak? Pa tjetër. E thash, edhe tani ku në bëjnë një pyetje, mendojmë në një sekundë, jo atere që isha fëmijë e zdjetë që të thoja, pëse të pëlqen. Po më pëlqen shumë, I thash shumë, sepse poeti në një frashi I thotë Shqipëris, o në naime. A, tha, sa bukur. Më thënë e krason për nënën, se nënën, thash unë, ne e duham shumë nënën, e do Shqipërin si nënën, I thash. Edhe do të rokitin ato në klasë. E kjo më bëri për shtypje edhe me caktoj mua pastaj që këtë vjershin e nëjmë frashit bënim në fund të vitit që mbylleshin gjithë, mbylleshe viti, edhe bënim një koncert, vishin dhe prindet e fëmijëve edhe të tjerë në fushën e sportit aty afër shkollës, bënim një koncert. Dhe unë caktova të regjistroj këtë poezi të nëjmë frashit, Shqipërion në nëjmë, dy vargje. Shqipërion në naime, ndonë se jam I mërguar, të shurin të ndë kur zëmra se ka arruar. Kur dhe gjonë zëthin e sëmë, s'ky shëleke një kopej në blegërin, 2-3 erë dhe ikën e mërdhen. Edhe ne ja prefshin udhën 20-30 vetë, ikën e s'kre. E kam fjallën t'i mos të zjatën. Kjo është një poezi që, dhe me thënë, sigurisht në kure interpretoni ju ka bërë shumë madhë, me qëtë atë unë duat kujtoj një poet, Alex Acin, I cili kishte... Po, pastaj, do vi aty. Do të na I kujtoshë tani? Pa tjetër, do vi aty. Edhe kështu që aty në si qishë atë të tashish bashkia, komiteti ekzekutiv, ishë aty një që mereshë me kulturën. Edhe mbarun klasën e 7, edhe thotë, më thretat babajnë ti, me thotë, ne do t'i qoj një bursë të venjë licion artistikë. Kjo është në momenti kër ju nga Lushnja, latë qytetin e Lushnjës dhe u shvendosës në Tiranë. Shumë I gëzuar që unë do t'vija në Tiranë. Po largoheshe nga familja. Edhe do largoheshe nga familja, po do bëja një shkollë që për sidomos anën, për profesionin që do ndishja, për andërën që kisha. Sepse në Lushnjë në kemi pas dhe një grup amator. Ka pas në gjithë qytetet Shqipëris, po dhe ne kishim një grupë në shpia kulturës, si thoshe, modest, edhe kemi vënë një pjesë me dy akte. Ka qenë një pjesë ruse, Katjusha. Unë kam qenë e vogël, kam qenë kështu si zbandëruqe, si ruse, kështu. Edhe aji roli se kur më shkoj Katjusha. Edhe më në Lushnjë, bëmë dhe një turnet vogël në Patos dhe në Kuqov, edhe u pritë shumë mirë.
E kështu që edhe ajo që një spundja, si tu është, më sikur më dha një kra. Kishim një regjizor, Gzim Libova, i nëndimoj është zakonisht, na jeli një dyja, Krishtaj Dhamo, e të tjere, të tjere. Edhe kështu që filloj ajo dashuria për artin. Rrugëtimi dhe dashuria për artin, erdhët në Tiranë. Erdhët në Tiranë, kur hynë në lesenu artistikë, të ashtë studentët të japin një monologo, një fabulo, një poezi. Më kisha vetëm këtë poezinë në i frashi, s'kisha tjetë. Për fatin tim të mirë, se e, ka dhe fat një jetë. Qëllon në zhuri, pan di stilu. Ishte regjizor në teatrin popullor atere, kombëtar tani. Dhe materialisht e i pakët, si tu është vetëm e i poezi. Po e vurër e që i bërin qik për shtypje atyre. E kuptovë në këtë për të mirë. Timbri zërit, figura, do më thonë spikatër, disa elementë. E shikoj i panë me vëmëndje, me i busqeshje. Edhe me dhanë një ushtrim. Me dhanë një ushtrim dhe unë nuk e kuptova këta ushtrimi që ishte për të më provuar. Por u preka shumë, u ofendova shumë. Tha, kemi dykjore një gjejo të bukur për ty, tha. Qëfar i tha shumë? Ka kishkur në një dykjan, tha, të bleje një gjeta, e more, tha, dhe nuk e dhe paratë, dhe hike, tha. Si, i tha shumë, edhe një, nuk e dhe paratë, dhe duket si vjedhje kjo, tha. Unë vetëm një skuqe në fytyru preka shumë, se thash që është kjo thash e them, po kjo është gënjeshtri, thashën, dhe fillova të lëvizde të avitin, ku shë tha këta juve, thashën, dhe guxova të kundërshoj, se kam pas zakon një jetë, një gjithë jeshë, ja kam guxuar kështë e vogullë, kjo është këshu edhe kjo nuk është këshu. Tha jo, tha është shumë e vërtet, po unë e venë, ajo që një mbrojtë e bukur se i qështë e vërtet, unë tha, ne më nuk shkojmë në dyqane, i thash, unë të blejmë gjera, na i blejnë vetëm babaj, unë s'kam bjurë në për dyqane të blejnë, unë marë vetëm bukun, i thash, në këtu afrë shpisë që i blejnë bukun. Ashtu ta s'ke shkojmë të blejnë dyqane, jo, i thash, unë se na i blejnë të vogla, na i blejnë babaj, i thash, unë për pashë një në vitë, na blendin e palsandale në i gjë. E kështu që filloj jetë në Tiranë. Dhe si filloj jetë në Tiranë? Liceu artistik ka qenë një gjë e madhe për mua, sepse artisti do kulturë, me thënë të drejten. Unë gjithmonë ka pëlqyer të ledzoj, zdo gjë që ashtu, dhe në i gazetë të ashtu, gjithmonë e duha ledzik. Po poezit i ledzoj? Poezit në rast të parë, ato janë të parë atë fara. Edhe mësova në liceu artistik, si do mos, me thënë, deka që ishte për artin, për teatrin, kemi pas një pedagog, ishin disa mësusës, po njëre si dhe mos që më kam betur në mëndja Gjemal Broj, një shkodran fisnik, a i diskutoj historinë e teatrit, dhe foli për antikitetin. Dhe nëse shojmë, ju jeni duke debutuar në teatr, të kjo foto që e keni parë? Kjo është roli Ofelis, dobim dhe aty. Antikiteti me ka goditur atëre, me bëri shumë përshtypje, sepse kishte personaje, gruane kishte në qendër kryesore. Që më vonë ndosha, dhe Shakespeare-ja ka marrë këta. Mas Shakespeare-i fillon të zbetë që këndja e figura e gruas në për veprat e artit. Edhe thosha sa roli bukur kësina, i spegon dhe i këshu, se kur e meri atës, se kur e meri për vete, se kur... Endive që është diçka e jote... Endive që kur diçka do të nga cmonde, nga cmimi parë. Edhe nuk e besoj o kurë që vijan të artë, do të luja një pjesë të antiketetit. Edhe regjizori, pandi stilu, më ngrit, edhe më thotë mua, më bërë me doa këshu, ishte një gënjeshtër kjo, thotë më zuhë, u prekse, u musha dhe sytë me lotë, me thëmë dhe drejten. Edhe do të qëndrosh në fundë, thamë, mos u largo, thamë, dhe qëndrova. Pëlqyen të këty emocionin? Pëlqyen të emocionin, se unë u skuqa, edhe kundrështova dhe më pikoj dhe loti, thëmë drejten, u fyëva, si nuk e kishe bërë ati që. Edhe ato kuptuan që unë kisha emocion, me emocionohesha. Edhe zërin që e ngritë dhe gudzova të kundrështoj, bërë edhe levizje. Nuk isha vërtetit, të shkjo është gënjeshtë, fillove, në më thënë, jo vetë me shua dhe me dorë të levizë. Edhe qëndrova, mbaroja jo, dhe tha, nesër tha, ne fillojmë në nëndë, tha, në teatr, tha, kushtë të shëqeron, tha, të tregon teatrin ku ashtë, tha, edhe do vishë nëjse në nëndë pëjnëqerik aty në teatrën. Edhe vajta. Vajta aty dhe po prishtë në një stollë aty afrë derës. S'kishtë ardhur, në pyta atë rojën. Tash nora nëndëve, unë shkove në qipër para. Edhe me bëjnë një aktor.
infermer aspekti më të madh po e kujtoj Lazar Filipi. Më i vajzë tha, kë preti këtu, tha? E pashta që po rrisi zoku trut, më tha mua. Po e thash unë, ke shumë të drejtën, po rria kështu si e drojtur pak, me thënë drejtën, tash Tirana, qyteti po vjen nga lushja një provinciale, ashtu, por tamam po rria si zog i trum. Po e ke vuajtur pak, se të paktën për ata që janë duke na dëgjuar, e ke vuajtur pak të pjesën e të ardhët nga një qytet i vogël në qytet të madh. Sigurisht, patjetër. Patjetër. Edhe i thash, presë tash do të vi, ta prit edhe pak. Edhe po sikur kur natë duke marruar mohabetin me atë aktor të madh, edhe vjen regjizori, vjen edhe më merr për dorë, edhe ngjitemi lart në zyrë. Ngjitemi në zyrë, aty ishte drejtori, edhe thotë, kjo vajzë thotë ka dhe një provim, kështu, e tregon ai, edhe ne duhem ta marrim në teatr, se atëre nga femrat në teatr, unë isha pak më e reja nga gratë që ishen, dhe se kisha aty 7-8 artista aktore, dhe do të pranoni ju të vini dha probiste, i thoshin atëre, provë, në provë, të më vini në provë. Dhe sa zjatë kjo koha në provë në teatr, për të kaluar pasaj në kinematografi? Jo shumë. Si erdhi oferta e parë në kinematografi? Pjesa e parë ishte, ka qenë një pjesë Lavranjevit, Zëri Amerikës. Aty ishte një rol kamerjere. Ajo kamerjere ishte, kishte një biografi, i themi ne, pantelika e roli, biografi e rolit, dhe ajo ishte jetime. Dhe kur thot fjallën ajo, që edhe unë jam jetime, që ashtu si ishte dialogu, unë u preka se edhe unë aty në vetë vete e kisha atë si Margarit këshu. Edhe mënyra se shumë dhe fillova të me lëngëzohet, e thashën me lëngëzime të qarë. Edhe aty e ka dërtrokitë në publiku, dërtrokitë e unë më duke të si qudi. Më pas e... U pëlqyja i rol, u pëlqyja, lashë për shtypje të mirë, në basat i roli fillua të marë rolet e tjere të më vjen gradualisht. Vitet e para? Vitet e para është film. Pikërisht. Po, vitet e para është në 63-in, ka... ishe kaluar disa role në teatr. Kjo është oferta e parë që më bën një mrekullueshme, Kristaj Dhamo, lushnjare e im. Aje bile më hapi rrugën e filmit, më thëmë të drejtën. Guzoj për është, më thënë, një rol që nuk ishe dhe rol i vogël, rol që ishe dhe negativ, dhe unë në jetën time artistike kam pas pak role, kam pas vazhdimisht role pozitive. Ta shohim pak se janë vërtet video dhe momente shumë të veçanta për ato vite aq të hershme, ka pas dhe skena shumë të bukura. Po. I komentojmë pak bashkë, pirja e cigares, bëhet fjalë në vitet 63. Ju lua... Ka që femërore, gati vështirë se kuptohet që është një personazh shqiptar. Do të një aktore, huaj, një artiste që sjell një frym tjetër në filmin shqiptar. Si jeni ndjerë ju vetë në këtë film? Në fillim e mora pak me frikë, me thënë të drejten, por tha, unë thash do ta trajtoj se kur është rol pozitiv, jo si negativ. E dua me gjithmonë këtë personazh që i drejtohem, partneri tim. Ashtu, thotë, Kristaj, do të bësh, thotë, jo, thotë, nuk je negativ, ti ke misionin tënë, thotë, je ke me gjithë mënë, me gjithë shpirë, thotë, kështu që ti vepro, thotë, si të pëlqenë ty. Po, edhe këtu shumë bukur, gjithës e gjitha dekolte pak më të hapura për kohën. Duke qenë në shtëpi, duke pastruar, shikon që po vjen Savri Lara, edhe kjo ka një mision. Ka një shikim diku largë? Diku largë, po. Po vjen, dhe me thënë, dhe me ndonë se qartë dialogu do të bëjë, do të zhvilloj. Në video që të kimi vjetë të para, ne kemi parë disa skena që janë për kohën të paktën, kanë qënë si tabu, po më vonë nuk i gjetë ma ato skena, qëfar ndodhi me ta? Po sigurisht, ishte kjo që sidomos puthja ka qenë endaluar. Ajo është një veprim teknik, fundit nuk duhet keq kuptuar. Por edhe kanë guxuar disa, dhe shumë mirë që kanë guxuar, ka asgjë të keqe. Ndërkohë, mbasi kalojmë te kjo, shohim anën fizike, tuaj që është shumë e bukur, sa ka ndikuar kjo bukurinë në karrierën tuaj? Tashi, plus, mirë, nuk do jetua. Kuriosoria në jetë është bukuria e mendimit, e shpirtit, më thënë, janë disa... Kjo foto është e jarë zakonshme. Këtu kam qenë në plazh, e pas këtë marrë dhe këtë post. Është ta që bukurës, është e pa mundur të mos e marrësh. Po, në plazh,
E para si lodhur unë këtë, po kjo mbeti pasaj si fotografi. Sa vjetë shkeni qënë këtu? Këtu kam qenë 25. 25 vjetë. Jesë, ka qenë shumë e re, jo. E kështu që mbas këti roli, pasaj... Mbas këti pasaj ka luan, filluan ofertat për filmat. Filluan ofertat, kam pasur fatin, me këtë rast të gjej, rastin që ti falenderoj gjithë regjizorët, jo vetëm në teatr, po dhe në kinematografi, për besimit që kam pasur ndaj meje, në disa role, personazhe, sigurisht ka qenë pasioni im, puna ime, po mbi të gjitha ka qenë ajo ardhja në këtë teatr, në këtë kolektiv, pashë një pasion të jashtëzakonshëm, njerëz të mrekullueshëm që kishin ardhur. Mund të përmendim 5 persona, njerëz konkret që kanë shënuar në jetën. Do të vi aty sepse këtë pyetje më kanë bërë dhe në auditore të tjera, mund të na thoni disa emra. Shumë mirë që më thuat këtë, por po t'ju them 3 emra, jo, do gaboj. Po t'ju them dhe 13, do gaboj. Ishte koha të mëdhenjëve. Ishin aktorë të mëdhenjë. Kishin ardhur nga qytetet e Shqipërisë, a Korça, nga Shkodra, nga Gjirokastra, dhe nga Lushnja kishin marrë 2-3 veta. Kriju një brëthan, erdhen me pasion, se a i mund të gjendë një njëri, a i tjetër, edhe një punë për të marrë një rogë për të jetuar, po erdhen me pasion për teatr, dhe kështu e ndërtuan në teatr, atë teatr, dhe u vunë vepra të mrekullueshme të dramaturgjisë suaj, të dramaturgjisë kontemporane, pjesë dramaturgut shqiptar, kështu që... Nga teatri, tek filmi... Kur kam parë, pjesën e parë rënjë të thella, kam parë në teatrë, kur erda, sa erda aty, jam manitur me ato aktorët. Pra ndaj ishte e themë që ishte e kotë më dhe, ishte njëri me i matë se tjetëri, me i veçantë se tjetëri, sepse ishte ky për kushtim dhe i punës. Jo vetëm rolet kryesore, po dhe rolet pozitive, ato negative, rolet episodike që i themi ne, është me i veçtiri, sepse ka pak vënd në pjesë, o në film, o në teatrë, po aty aktorit do të gjej atë, dhe thënë, anën e jashme, po si do mos atë dëshirën karakterin, për ta kryuar karakterin, me pak vënd, është akoma me i veçtirë, se roli kryesor mos në këtë skenë, në këtë skenë ka hapsirë të madhe. E kuptoj, në këtë skenë atë mdhaja, që ju keni qënë protagoniste si në teatr, në film, më vonë edhe tek festivali pari radio, se atëre nuk është televizion. Po, në radio nuk ishte në fillim. Ta, dhe gjojmë pak prezentimin tuaj... Po, kam bërë spikrën dhe parën, këngë në radio televizion. Ju atë keni shumë prezentuese së bashku? Prezentuese së bashku me Luigi Gragu. Me Luigi Gragu, të ne dëgjojmë pak. Dhe të sotme në lumëtur, kanë patur në mëndje dhe në zamrat e tyre dhe autorët e këngës, me të cilin hapim festivalin e partë të këngës në radio. Kënga e partë titulohet Këndoj. Shoqëruar nga orkestra e madhe në ndrejtimin e Kristo Kotës. Dhe tani... E, kujtimet bukra. Një zë brilantë. Zërin e kam ruajtur, që shë vërteta, nuk kam pje kur cigare, nuk kam përdorë këshu pje, do shë edhe për vitë rinjë një shishet voglë birë pje nuk... Si erdi kam ferë për festivalin? Kam pas kujdes në jetën time, kam pas kujdes se kam pas shumë punë, kam rritur 3 djemë, ka qenë vështërësi madhe, kanë qenë privime nga më të mëdhaja për jetesën, do të rije edhe për në ora 4 të mëngjes dhe për një shishe qumës, se djemë ti kisha të vejgjil, bashorti nuk e lija, kisha pak tensio dhe nuk e lija kur nëra. Do të kalojmë edhe aty, po kur një moment tjetër do ndalim tek festivali, se nga është festivali parë i parë, festivali ishte, me thënë një, më preferuan dhe ishe një vlerësim edhe unë u gëzova shumë që është e vërteta. Ja, e dëgjojmë një moment edhe komentojmë sërish pak. Se jo. Dhe cilat kësaj radhe do të shëqërojnë nga kompleksi ritmik në ndrejtimin e Agim Krajkës. Kënga e katërt me titull Por sa qela gimi. E këndon Gjavit Xhepa. Në këtë festival ishi të bashku. Po. Ishe gje e bukur. Që shë vërteta. Ta dëgjojmë.
të shorti, emocionet janë të dukshme, e lezojmë në shqytë tu. Një Sigurisht. Personalitet, Gjavit Xhepa, bashkëshorti juaj, si ka që njoja me të? Ne ishim të bashku në stradë, sepse pandisilu krijoj, erdi për erë të parë, e vuri numrin e parë në stradë, në 52-shin. Edhe mua më quen në teatri, jo vetëm mua, po 2-3 aktorë për të krijuar trupën e stradës. Dhe aty e takova Gjavitin. Po njiheshit këtu në festival? Po, sigurisht, sigur aty unë njojtë, pa tjetër. Po gjithmos ishë oksi njerës të adurus për këngën, për si të tjerat. Aty unë njojtë, pasaj akoma dhe ma afer. Kanë duar bashkëpunimet, pastaj? Ndjeshe ishë vinde nga një familje e mirë, fisnikësh, me një emër të mirë. Po ky sidomos vetë personalisht, dalohesh ajo, rrëthen, edukata, mirësia, thjeshtësia, pasioni për teatrin, ishte dhe aktor, ishte dhe këngëtar. Dhe më vonë ai, me që ishte dhe zë, dhe qënë e transferuar në teatrin e kuklave, se duheshe për aktor, dhe atje ka punuar shumë bukur, se e donë dhe e artin. Qishë në fëmi, dhe kur ishe në shëpi, ishte në majfiku dhe këndon dhe thoshin në lagje sa bukur. Në u puqë kjo pasioni me artin, edhe aty u njojtën, si shok në fillim, pasaj kjo shokiria me që në pëlqyë, e pëlqyë më njëri tjetërin dhe... Po qëfar të pëlqyë u konkretisht? Pikërish kjo dashuria për artin, në ratë parë, ajo thjeshtësia, ajo edukata, ajo respekti, me dhe ndalosh ka të tjerët. Kishte gjitha gjera shumë të bukra, shumë elegante, që nuk dinte si të thuash gjatë kohës, që ndajtë dhe bërtishtë të shande njëri ose të zihesh me njëri. Ka që njëri me shumë dashurie dhe mirësi. Në raportet të mira, ka që njërzve të linte për shtypje shumë të mirë. Do të këthemi për të tjera emocione, po me njëherë pas pak, pas një publicitetit të shkurtër. Jemi këtyre sërish në studio pas se apsire të shkurtër publicitare. Jam me zonjë Margarita Xhepa për gjitha ta që na jam bashkuar në këto momente. Jemi në bashkjetesën, në martesën, 30 vite me zotin Gjavit Xhepa. Edhe aji artist, por a ka qënë do njerë penges në jetën tuaj artistika, apo ka qënë e kundër ta? Për kundër e zi. Si ka? Aji është ka qënë ndime kryesore për mua. Jo të penguar, po kemi dimuar njeri tjetëri. Kemi parë dhe unë e sa bëjmë provë generale, dhe thoshtë do duha që ti eshë në salë, sepse vrejtë i prisja për ti në ratë parë. A ka qënë kritika i me ju? Parë se ti pëshim të shfaqën. Edhe i dijoja me vëmëndje, se ishi mënshur, e donë dhe teatrin, e dashuron dhe teatrin. Mi bënde vrejtë, ta mamë, ke shumë të drejtë të shonë, dhe i pranoja. Dhe gjithmonë thoshtë, ajde më shikose. Edhe nga njerë, me thënë drejtën, vrejtët e të tjerëve, po kur ta bënde i gjoti, e besonë më shumë. E këshu që ka qenë ndimë, kërë nuk më ka penguar kur, për kundrazi, kemi bashkëpunu me njeri tjetërin. Edhe unë dhja shikojë në qfajet e tia, kënaqesha për rolet e bukra, ka qenë një aktor kryesor, vetë kolegët e lavdërojnë, sepse i e mori dhe atë lëvizir e kukullës, mësoni dhe të tjere, të ka që shumë e dëshuronte, ka lujtë disa personaje pambarim. Këngën e ti, ne nuk gjetëm në fakt bashkëpunime, kemi kërkuar mes jush, edhe Gjavitit, a keni dashur në njerët, keni bashkëpunime mes jush? Ju dhe bashkëshorti. Për role në... Po, si aktor. Po se a ishe në teatr dhe kishte... Kishte rolin e vetë aty, nuk mund të shkëputeshe. Ato kishin qëfake për ditë... Po e kini shkëpër në njërë me njëri tjetërin, si kur të ishin bashkë një njështë. Kishin qëfake dyhen në ditë, para ditë dhe mas ditë e bënin. Dhe jo, nuk ka pas një propozim, dhe po të kishe të nuk do të refuzoja. Ja dhe këtu... Po këtu ku keni qënë? Jemi në... Sa vite martesë? Në jetë kemi dalë rastësishtë. Kishit fëmijët këtu, apo kanë ardhë më vonë në këtë foto? Jo, kanë ardhë pak më vonë, më vonë. Në këto momente, gjatë kohës që ne flasim bashkë, është edhe melodia e Lamberti që në shoqëron, do t'alëm të shijojmë pak më shumë momente. Faleminderit.
E njini këtë muzikë filmi? Kjo muzik, Lambert. Është dimri e fundit. Dimri e fundit. Filmi ku ju... Dimri e tanë, luftojnë maleve. Pikërisht, mbas këti filmi e dinë dimri e fundit. Është një variant i ri, e ka se Lamberti në këtë form. Dimri e tanë, luftojnë maleve, ne i rime gjithmonë pranë. Që melodie bukur, Aleksandr. Në shëqëro pak, se shësa bukur që po këndonë, zoja Margarit. Aleksandr Lalas, shumë e bukur, shumë e bukur. Në i sekuencë që më banë mëndë të këtë filmi, ajë momenti, kërë gjithë gratë, shano, litëni... Me thëmë të drejten kjo rol, kërë e lezova... Të ishin gjitha gratë, vështirë të gjeshtë në një film... Kërë e lezova kështë pak fjallë, roli ka fjallë, pa ka shumë veprime, ka shumë dëshira, janë këto gratë e fshatit, edhe është e vërtetë gjatë luftës që gratë tonë kanë ndihmuar, vajzat tonë kanë ndihmuar. Edhe gratë në përshpia, për mundësit e tyre. E vërtet, duhet thënë që në këtë film ju jeni zhvendosur, keni një kur larë nga familia, fëmijët, dashur pa dashur nuk i keni pasur. Unë këtë rol, me thënë drejtën, këtë rol unë e kam dhe që vitë. E kam nga i mëshojtë, se unë nuk doja ta pranoja. Fëmijët ishin të vejgjil, ishe dimër, jenar shkurt kemi gjenë në darë të korqës. Nuk doja të vija, jo se zdoja rol, rolin pëlqeu. Me gjithë se kishe pak fjarë, për kishe shumë veprime. Edhe ndjeja ke vete, po jo i thoshe ku të lija unë. Do shkosh, më tha mua. Do shkosh, do vujmi i qikë, dhe kure pa filmi, vujtë, më tha, po e fitove dhe shkin filmi bukur, e pëlqeu shumë. Po fëmijët, ata shpreni mungesën të ndë në familje gjatë kohës që shvendosë e shepërone? Po jo në këtë film e gjanë, edhe në filmat e tjera. Nga njëri ka marrë dhe me vete. Ka marrë dhe me vete, bile... Nga jo, si të thuash, kam fjetë në i krevatë me fëminë, se më sbleja të paguja dhe... Djetë ajo, jetë ajo në... Po pra, s'po si është jetosh në shërgjërimi, se... Kohën më të madhe e kalon në shërgjërim. Sheshe gjërimit për mua është gjë më bukur. Edhe pse ke këtë për... Kalodhje ka mërë, imagino, 8 orë rishim në dimrin e fundit në kodrat e dardës në dëborë, edhe pasionit dëshira nuk... Në njëherë më ka pikur nga eftota dhe loti nga të ftotët, me qashë dhe buza, se dimrë aty në kodrat deri sa të marrëshe gjërimi, pasaj zbrisim në fshatë. Edhe vështërsi shumë, pa tjetër, pa tjetër. Nëse shojmë? Edhe masë, kërë mbarohë filme, aty në erdi, gjatë filmin, në erdi Krishtaj Dhamë, ndimohë se ishi regjizor që e kishë për erë të parë këta, ndimohën shumë. Po prapo, nëse shojmë fëmijët, ata sigurisht që më gjasojmë, pa e kam pasur presionin që duhet të ishin ata që kërkonin prindrit. Apo kam bërë se cili zjedhjet e tyra? Po, ta shi dinë ato punë me zemrejme, zjedhjet e tyre kanë bërë, ajo, neve s'kemi ndërur fare. Nuk keni dashur të ndërhynja, apo ka ishën zjedhja e tyre? Jo, prindi gjithmonë e ka kujdesje, nuk diskutohet ta, por gjithmonë kemi qenë në këta ku të kënë prirje, ku të kënë dëshirën e tyre. Se prindi duhet ta kuptoj, duhet ta kuptoj, edhe nuk duhet ta pengoj. Kështu që për mua, ne bashkë me tim shokë nuk i kemi penguar në ata që kanë në zgjedhën e tyre. Po, rrugën tuaj e ka zgjedhur djali, ndriçim Xhepa. Kemi dhe foton së bashku me ju. A ka qënë a i më mirë si djali apo si aktor? Tani, me shaka ku ka. Ne këte kuptuam në tavolinë kur hanim, ne ndryshon dhe nga dy të tjeret. Mënyra si ku ndryshton dhe ndjeshe këj, edhe në qofë se dhe... Jam byllëm në derën dikte nga pëngjeria, si thua të fjalla. Kështu që u aktivizua në gjimnazë, atere gjimnazët kishe dhe festivale, dhe aty e kam marrë qmime, kam marrë dy qmime, dhe në gjimnazën. Pa, a keni qënë kritike ndajti, duke qënë se jeni pjesë e profesionit përbashkë? Pa tjetër, unë e prezbile, a pjesbile. Edhe kam respekt për mendimin e ti, sepse
Po ju si nëna e kritikonit edhe si aktore, pastaj? Po, tash mendime japi me njëri tjetër, po më tepër e kërkoj unë, ç'është e vërteta. Të më vit me shofin ose I themi në një vepër se shikoj a mund ta marr këtë ose kam dëshirë këtë. Komunikoj me njëri, bashkëpunoj me njëri tjetër. Po kemi kaq shumë vite bashk, edhe në jetën artistike, por kaq pak bashkëpunime të dy. Po, Mbas rolës, mbas dëshirave të regjizorëve, megjithatë. Të keni zgjedhur ju? Jo, jo, kjo është propozimi I regjizorëve, nuk është puna se është dëshira jonë. Kur na I kanë dhënë, unë kam pas edhe në teatr me ndriçimin edhe në film. Ta dëgjojmë se çfarë thot ndriçim Xhepa për këtë gjë. E ndjekim. Në ato vite para të mia kam ndodhur kjo, po krejtësisht rastësisht dhe me një lloj po themi gjëje të ndërtuar nga regjizori. Nëse si le mes fjalës si çiksi pak si pak si marr pak karave kështu nga kujtim çashku në filmin Shokët të 82-shin, ku realisht ishte dikush tjetër aktore, ishte Mimika Luca për të luajtur atë rol, mirë po nga që ndodhi një zhvendosje aktoresh dhe Mimika nuk binte dot më prapë të gjeronte në Elbasan. U detyruam pastaj që edhe me interesin që të ishin tamam në Nebir, futën si pa dashje dhe si pa kuptuar ti më dhe unë ngela më si fakt I kryer. Kjo ka qenë rasti I parë dhe rasti I dytë prap në vitet shumë më vonë në 2003-shin me regjisorin Nikun tim Gjergj Gjovani në filmin Dashur Armik, ku dha ty Gjovani një çiksi nën rrogoz e bëri fakt kryer. Të qenit nënë birë në film. Rasti tretë jeni ju që bëmboni të intervjistë sot, që mdollet tak në momentin e pa menduar dhe të pa kolauduar mirë në kokën. Unë kam që në këti intervjistë një aktori matë I cili debuton në sa e sa film aq lirët, po këtu e kishte shumë të vështirë të fliste për nënën e vetë. Me gjitha të, e ndoqëm së bashku dhe dëgjuam që nuk e kishte fort qef ndriçim Xhepa që të kishte nënën e vetë, si duket ishte vështirë të kesh edhe nënë, edhe aktore në krave, të më dy filma Shokët, në mos gaboj? Shokët edhe... Nën Agencit. Par Nën Agencit. Edhe? Filmi parë dhe I Dashur Armik. I Dashur Armik. Po ju e keni pasur të vështirë për ta pasur... Për kundërzi? Jo. Pse, se të ta kisha vështirë. Ajo është... Ja. Gjithsesi këtu keni qenë më e dhënë se është edhe ndjesia e nënës pasaj për të kujdesur për djalin. Hajde. Si, më të rëgoj, jam shumë kurioze të di se si keni bashkëpunuar në këtë film, ai... Diskutonit këto në shtëpi, apo kanë qënë krej spontane në sheshin e gjirimit? Diskutonim, jo vetëm në të dy, po dhe me regjizorin. Të pak të një të dy në ambjendet e shtëpis, ku nuk ka regjizor? Pa tjetër. Gjithmonë diskutonë ato. Por në film është ndryshe, se sa në teatr. Teatr bëjmë prova, kurse në film aty do t'jemë samë spontanë, samë organi. Por në ambjendet e shtëpis, ishtë jetosh me dy artistë të mdhenjë. Se cili ka formin e vetë. Në një dhomë bëndë prova, njeri në një dhomë tjetër. Në mërë tekstin lezonim. Lezonit, pra, gjë gjithë kohës ju ushtronit, përveç se ishët e zënë në sheshën e gjërimit, edhe në ambjend dhe shpis, e këthenit në një vënd ku... Është vërtet. Puna ka qenë e madhe... Prezente edhe në shtëpi. Në shtëpi. A kishit ju kritika edhe nga pjestarët e tjerë, se nuk jetoni vetëm dy artistë aty? Kur binte djali për shemur, unë isha në shtëpi duke bërgjellën, po dhe duke folë me vetën timi për të mësuar tekstin, mardhënim, në thëmë, më të bërë atë tekstin sa të timen, edhe hapi shderë, kujtove se kishe njerin, në shtëpi ti po flisë me personajin. Dijet aja punë, sa herë kam bashkëdhelur qumshi, sa herë duke pasur mandike roli. Do të shojmë bashkë se çfarë kam shkëputur nga një shkrim I dhënë më herët në një intervistë të djalit tuaj, doktorit Sokol Xhepa. Ja ta lexojmë. Mbaj mend shumë momente gallatë, kur ne jetonim bashkë,
I me am gatuante dhe mëson të njëkohësisht me tekstin para. Kurse Çimi lëviste në për shtëpi duke përsëritur me zë të lartë rolet e tij. Më vinte për të qeshur se më dukeshin dy njerëz të çmendur, që flisin me vete se cili për e sapë të vetë. Po, shë e vërtet. Thosha shpesh me vete se unë nuk isha as një loj lidhje me ata që bënin ata. Isha i lumtur që nuk isha bërë si ata. Shumë e vërtet. Një doktor nuk mund të mendon të ndryshe, apo jo? Ndryshe, sigurisht. Keni dashur dhe ju që Sokolit ishte artist? Jo, nuk ishte të dhëna në të drejtim. Ne vete e kuptoni si prinder që vetë ndryqimi kishte, edhe nuk e penguam, nuk e këshiluam që në mos vete oto së të vinde. Ky kishte dëshirë për mjekësi, edhe aty i doli, sepse rezultatit i kishte mira në shkollën e mesme, edhe mori me merit. E kishte dëshirë dhe ne nuk e penguam. Pra, gjithmonë, Çimi dhe Sokoli, po t'i shohur, ngjajnë shumë fizikisht. Po, ngjajnë. Edhe pse duken që kanë sipërzgjedhje të ndryshme. Ma tepër i vogli janë djathtit, ndryqimi ka pak nga unë. Se ndryshojnë të dy, Sokoli me ndryqimi është ndryshme. A e ka ndier ai ndonjëherë këtë që duke qenë se ndryqimi ngjeson më shumë me ju, po edhe ana profesionale është e përbashkët, ti e ndier pak më i diferencuar? Është ka shprehur ndonjëherë? Shprehen në formë shakaje, po jo. Ose... Kur ishin të vegjël, jo. Ose kur kanë qenë ato mosha adoleshencës. Në formë shakaje, po. Rëndësi ka që e kanë mësuar mirë, dole në profesion aty ku ato e ndjenë vetën që janë të plotë, janë të qetë, edhe ne si prindër sidomos, është gjë e madhe shumë. Duke mbetur tek profesioni, karriera juaj artistike, sheshet e xhirimit, a keni pasur armiq aty? Çfarë? Armiq? Armiq. Armiq, po. Fjalë madhe kjo, armiq jo. Më thënë, në çdo profesion ka xhelozira, ka çmira, ajo dihet ajo kështu. Po në teatr ke ne ka qenë një bashkëpunim, dashuri e madhe për njëri tjetrin, kem ndihmuar njëri tjetrin, nuk ka xhelozinë vetvete njeriu edhe mund të mbaj. Por nuk kemi por, pasur. Por kishte rolet më të rëndësishme. Sepse ishim të angazhuar të gjithë në punë, në prova, në role, edhe po ekziston ajo në vetvete. Dëshira për të sa më mirë ta kaloj tjetrin ose ai mua. 150 role, cilat nga këto janë disa role që i keni ndjerë si më të arriturat, ku keni qenë më shumë ju. Është vetë roli kur është i shkruar edhe bukur nga dramaturgu ose nga skenaristi që të e plotson. Po kryesoria është aktori si e merr. Merr aktori, plotson roli, roli plotson aktorin. Me thënë drejtë, nuk kam pasur fatin, do të them se ka dhe fat, që kam pas role që edhe janë përshtatur tek unë, po mbi të gjitha kanë qenë role që me mendime, me ngjarje, me dëshira, me veprime, me thënë, jam takuar botës time si nënë, si grua, si vajzë, edhe kështu që janë puqur të dyja. Por role që keni refuzuar pikërisht se nuk keni gjetur këtë përfundim. Për shembull, pyllin e liris, unë aty kam jetën jo vetëm timen aty të lushnjës, po të nënës të gjyshte, të atyre grave lushnjare, të thjeshta, të dashura, të dhimbësura, të komunikonin me njëra tjetrën, më thënë ishin kaq të afërta me njëra tjetrën, ajo mirësi, do të thoja, mirësi dhe thjeshtësi, sepse ajo bota muzeqare, unë mendoj, pikon mirësia. Pikon thjeshtësia. Edhe atë unë ja kam marrë, e kam pasurinë në vetën time. Kishin mirësi, kishin ndoshta nga vujte, nga varfëria, nuk e di, po njerëz që të pritëshin me mirësi, me buzëqeshje, me thënë të dhimbësur për njëri tjetrin, po të thjeshtë. Të thjesht. Ka pas raste që ju i keni ndryshuar, qoftë edhe tekstet, qoftë edhe në bisedën me regjizorin apo me skenaristin për ta bërë, këto e bëjmë më mirë kështu, sepse patjetër, më e bukur. Kishe kujtimi, plotësonim njëri tjetër regjizori, po dhe ne ishim pranueshëm edhe ne aktorët, edhe ne aktorët jepshim mendime, aq më tepër që unë atë botën e mizeqare sa njihja shumë. Edhe bashkëpunimi me regjizorin ka qenë shumë i fritshëm. Megjithatë ju keni thënë në një intervistuajnë që duar trokitjet më të mëdhaja, më shumë se sa nga anë regjizorit, për mua regjizor është publiku. Publiku është kërësoria. Duar trokitjet e publikut është suksesi jotë, është puna jote.
Ke arritur apo jo? Ajo dihet. Spektatorit duhet trokitet janë ushqimi kryesor për ne. Janë nxitje. Gjithmonë do t'i gërshetojmë jetën artistike, po dhe familjen, sepse është një portret familjar aq i bukur, ndriçim Xhepa, së bashku me bashkëshorten e tij Barda Xhepa dhe me një djalë, me një djalë të bukur të mençur, e dua shumë. Është përdit me mua, se ne jemi në një shkallë dhe një... Si i ke marrë dhënjet me Martinin? Çdo ditë? Ja, zakon. Po, ai më gjetet më shumë nga të gjithë. Atë e kam më afër nga të gjithë. Edhe si karakter, si... A ka i këtë delin artistik po, ai, të zonjës Margarita dhe të babajtë? Dëshira ime është të bëhet aktor dhe ka. Është dëshira juaj? Po, është dëshira ime. Se e shikoj e ndjej. E ndjej. Ishala. Po, ja si e shë ndryqimi, marrëdhënien të ajat a shoj, Martini dhe Margarita. Ka knejsi që të shkoj të rime gjyshen, të shëqëroj gjyshen në për këto aktivitetet ku festivale ose në sidomos në këto promovimet e filmit që bëhen në institucionet ndryshme në për Tiranë kryesisht. Ai edhe e ndimon në sensin fizik, ka qef të rime të, në shpiri konsumon shumë kohë me të, dhe me thëmë të drejtë më më pëlqen kjo ndjesi që ai ka kjo marrëdhënie shumë e ngrohtë që ka kriju me gjyshen e tij. E marrë me vete, është e vërtetë. Shikon të një që nipi ju shoqëron dhe ka kryuar një marrëdhënie ka shumë më shoqëron dhe përndime që unë kam nevoj, po unë e marrë që në këto rrethet artistike që prezentojnë ndo një libër që më ofrojnë, ndo një qfaqë, ndo i prezentim filmi, shumë e marrë me vete, se dhe ti pëlqen, e shof që i pëlqen, po më pëlqen diskutimet e tia. Edhe kastile e provokoj dhe bisedojmë së bashku. Që është i vogle, i ka dhënë mendime, jo tani që është 15 vjeç. Po pra tani është adoleshence, 15 vjeç. 15 vjeç adoleshence. Nuk është pak e vështirë për Martinin që të ju shoqëroj në për këto aktivitete të futet në një botë artistike që i përket pak a shumë një kase më të shumë më të. Jam shumë e lumtur që e kanë. Më vjen për ditë në shtëpi, më ndihmon shumë. Për çdo gjë atë, ai për çdo gjë ndosht për një gjë më të vogël dhe më të ndihmon jashtëzakonisht. E kam prezant gjithë ditën. Sa vjen nga shkolla, vjen ke unë merë qelsin, vjen... Me qëfar fjale e për këdhel? He? Me qëfar fjale? Qar nuk i them, zogu vogël, lushi vogël, qar nuk i them, shpirti vogël, është i mirë shumë. Ju tani, jeni, do të vazhdonit jeni në shkëllqimin tuaj dhe sigurisht që në presim rola. Nga e, dëshira aktorit të mbaron. Jeni gati ju tani që flasim që të merrni një rol? Nuk mbaron, nuk mbaron kur. Unë para një viti ka tashim vonë. Unë gjirova një film, është një roman i Fatos Kongolit, Bolero në vilën e pleqjve, jemi dy pleq. Është raporti midis të rinjve të pleqjve, raporti midis brezave. Ti të themi të drejtën është pak i të rënditur, nuk ka qenë si më përpara, ka qenë ndryshe më përpara. Kështu që ne dy pleqë që jemi aty, fëmit njeri në Amerikë, njeri këtu me biznes, meren me punën e tyre, me bizneset e tyre, dhe pak sa po e arrojnë këto pleqë, na kanë gjetë një shërbyse, edhe në dorën e tyre vdesim të dy. Vdesu në para, pasaj bashorti. Po ndo një interpretim që do doni që ta realizonit, qofte dhe tani ku jemi bashkë, ose nëse i kthehesh poetit, që e tham edhe më herët, që e cekëm, por që nuk në that asë një nga ato vargjët vajzër shqiptare të Aleksacit. Do të ajmë të përtoni? Jo, unë do të, ndosha këte nuk ja i kam harruar, që shë vërteta, por unë doja të brezin tim që kam punuar për ato aktor të mëdhenjë, do të thoja, pa 4 vargje të poetit të madhë dritëroa golli. A i thotë, në të gjithë tokës i themi nën, sepse toka në më konë. Zdo gjë asaj ja kemi ngren, ajo heshtur në mbulon. Vërtet, ato aktor të më dhenjë, i mbuloj toka, ndesër mua, por a marën si ka qarkele në jetë, emrin, vlerat, dimesin e madhe që i dhanë artit shqiptarë, që punon aq bukur që kanë mbetur në memorien e këtij populli, ata janë të gjallë midis nesh. Prandaj ka shumë rëndësi kjo. Çfarë i ke dhënë familjes, shoqërisë, sepse puna jon ka karakter të gjerë shoqëror. Roli që bëjmë ne ose ai poeti, poezina ose këngën,
është servirët në një rrethë të madhë, në një shalë të madhë që të dorë të rketë publiku. Pra ato kanë betur të gjallë, mbetet vepra e tyre. Prandaj e bëra këto omazh se me vërtetë është e goditur e gjetur nga i madhi drejtëror. Po, ndriçimi, djali juaj, çfarë uron për ju? Ta ndjekim bashk? Edhe disa vite të tjera mbi këtë vit të 87 që ajo po kalon, po gëzon, edhe të jetë edhe për ne e për nipët e mbesat edhe për më vonë, për më gjatë. Faleminderit. Urimi im për ndriçimin është akoma më i madh, më i dhëmshur do thoja. Jo si nën. Ajo ditë dashuria dhe dhimbja nënës nuk ka në botë. Vetëm ti, o i madhi Zot, bekim botës i gëdhen, dhe nuk zbritëm më në tokë që ditën që bërë nën. Nën o nën, duke bëlpëzuar, fjale parë e mbryt. Nën o nën, mali pashuar, bitë gjitha dashurit. Mbetet, është e vërtet kjo, po dashuria nënës për fëmin nuk ka ku të vej. Dhe dashuria e ime për ndryqimi dhe dy djemë të tjerë, Sokoli dhe Artanin, janë akoma më të mëdha, aqë më tepër në veçanti Qimi se ka kaluar disa periudat të dhimbshme për mua ana shëndetësore. Urimi ime, o Zot, jetë mira ime shëndet e dy djemë të tjerë. Kjo është urimi nënës, se me që më ngonë dhe bashorti dhe ata i kam jo vetëm dashuri, po i kam kujdese, i kam merak, i kam ata për mua dhe unë për ata. Por ke dashuri të mëdhaja të tjera rreth vetës, jemi drejt mbylljes, do doja shumë që vërtet të vazhdonim edhe të flisim me gjitha të, ka njerës që përveç të qenit nën, ka edhe emra motër? Po, ka motër, një personaj i cilit ju shoqëron çdo mëngjes tuajën. E kam fjalën, por me këtë gjë vazhdoni, pini kafe në mëngjesi, ritual çdo ditë? Po, kam motra ime vogël, kur tash që kam mbetur 5 vjeqe, kur në iku nëna. Atë e shëqyrë pata fatë që erë dhe dajon në Tiranë, dhe unë e kam pasur atë, si kur s'ke nënë, ke motra të bëhet si nënë. Edhe ka këtë një komunikim dhe një ndim, do të thoja, e madhe e asaj kërshimeje. Ja, do të adëgjojmë vetë motrën të ndë. Ashtu? Anastasin, që është? Jo. Unë do të amirë presë, do t'i lejoj me njerë vëndin që t'ullet afer jush. Përshëndetje, mirë se erdhët. Tje. Urdhëroni? Ua, po ju gjasoge një kaj shumë. Ua, sa bukur. Urdhëroni. Ti më ke prurë gjithmonë lule mua. Lule, je, si që ke embrin Margarit, je lule. Faleminderit, të shpyrë. Shëndet të lumëturirë, Zotë. Amanë, zëtë. A, kjo motër më shgjendur shumë. Mund të ulemi pak, sepse duham vërtet që këtu kemi të dyja. Shumë, faleminderit. Sa e bukur. Ka qenë e vogël fare. Fare. 5 vjeqe, kur mbetëm pa nën dhe jemi lidhur me ta, qyrë në lushje dhe nuk undam të rjetën. Të rjetën. Shqyrë që fatihim që jemi berdi kjo në Tiranë, edhe përshmënimi, dashuria, dhimësuria, ndima, ka qenë shumë e madhe. E keni marë ju, du me thë në Tiranë. Në Tiranë, po, ka marë në Tiranë prej Margaritës. Po, thashë, do kishë mbetë, do ishë martu me në i lushjarë atje, thashë. Po, kur erdi sefte në Tiranë kjo, za, maravisht atë vjeqarën që erdi në Tiranë. Nështu. Edhe ti lëshim në të shikonin këshu. Po, më besoni. Pse ma shikojnë motërën këshu, thoshe unë. A ke pasë në njerë problem kur dili me Margaritën të dyja si pika u ishën të bukra, me gjitha të Margarita mërë të vëmëndja? Kurës. Jemi nëna të dyja, motëra shoqe. Tërë jetën e jetës. Dhe uroj që të keni jetë gjatë dhe me shumë të mira bashkë. Më besoni që kjo studio nuk ka përqen asë njerë ka që bukur. Që surprizë shumë e bukur, faleminderit. Ishte vërtet kënajsi më duhet a mbyllë. Jo, është surprizë e bukur se kjo nuk delë këshu dhe e ka të zorshme. Është era e parë më duket, ja kemi arritur që ne të gjësillim në studio, këshu që nuk do t'ju lojë dhe pse jemi në limit e kohë, pa ju marë ato mëgjeset tuaj asi nisni në qëfar ore si keni. Unë i falenderoj shumë, falenderit. Pini kafe në mëngjesit, afer vjen
Anastasia, te ka gjuaj apo jetoni fizikisht afër? Po, po, bashk, bashk. Bashk, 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 bashk. Shkoni ju e merrni Margaritën në shtëpi edhe? Dhe me vime, telefonat, edhe kur kalojnë 5-6 orë do flasim me telefonat. Si vjen kjo ke unë tashti se për gjendjen time, edhe më vjen gati për ditë, më ndihmon shumë. Shumë surprizë e bukur, faleminderit. Ne jemi shumë të lumtur që të emocionuam. Jam krenare që kam gjithmonë. Faleminderit. Në sa e sa debutimet tuaja si njeri që ka dhënë gjithmonë shumë dashuri. Dashuri ka dhënë. Do të jeni vërtet një person brillant, siç e tham edhe në fillim, diva e skenës shqiptare, po mbi gjitha një njeri. Ashtu është. Ka punuar jashtë zakonisht. Lambert, është fjala juaj, duhet na tregu pak me çfarë do ta mbyllësh për t'i dhënë. Kam një surprizë për në fund. Për zonjën Margarita, për një përshëndetje, dhe kam realizuar një nga filmat, i uaj kolonat zanore, normalisht të muzike Limos Dizdare, më zgaboj, është koncert në vitin 1936, edhe muzikën e filmin unë e kam rrisjet në ndryshe, për të përshëndetër. Faleminderit, ta shirojmë së bashku.